Is Pac-Man with a side. DOKU.TECH announces the Game of the Year, an epic adventure with unlimited action. Welcome to the Dare world with thousands of colors, 16-bit graphics technology, the most advanced video game in the universe. Dare from DOKU.TECH makes curious kids daring since 2014. DOKU.TECH, dare to be the change. Përshëndetje të dashur miq, takohemi bashkë në emisionin e dytë të edicionit të 8 me radhë të DOKU.TECH Dare to be the Change. Guxoni të jeni ndryshimi. DOKU.TECH si konferencë e përvjetshme teknologjike edhe këtë vit si çdo edicion të kaluar, po ju sjell tek ju fjalime inspiruese nga folës ndërkombëtar dhe lokal, njerëz që shquhen për të arriturat e tyre në fushën e teknologjisë, njerëz që kanë lënë gjurmë me idetë e tyre, të cilat kanë guxuar t'i bëjnë realitet. Përveç folësve, DOKU.TECH edhe këtë edicion do të sjell punë të ri, siç është Game Jam, pastaj panajire, siç është Do It Yourself. Aktivitete këto, të cilat trajtojnë teknologjitë dhe aspektet e saj shoqërore, si dhe inspirojnë të rinjt që të bëhen lider të kësaj fushë në të ardhmen. Bashkë me të ftuarit e këtij edicioni do të sjellin fjalime inspiruese, suksese të atyre që guxuan, sfiduan dhe arritën të bëhen ndryshimi që i duhet botës pikërisht përmes teknologjisë. Secili nga ata ka bërë diçka dhe ka sjell diçka më ndryshe, secili nga ta ka sfiduar vështirësitë, andaj sot me plot të drejtë shquhen si ndërmarrës. Historitë të cilëve padyshim se ju inspirojnë që edhe ju të bëheni ndryshimi i cili duhet botës. Këtë emision të dytë në këtë edicion të 8 e hapim me njeriun i cili ka gjetur një mënyrë për të zgjeruar perceptimin ton për botën, që me ndihmën e teknologjive të avancuara të na jep informacione të shtuara përmes shqisave për botën rreth nesh. Nga ndjenja e fushës magnetike të planetit deri tek dëgjimi përmes Wi-Fi, në vazhdim njeriu që ka arritur perceptimin e tij për botën me një shqisë të re. Flasim me Liviu Babitz, bashkëthemelues si dhe CEO i Cyborg Nest, një kompani e zgjerimit të ndjeshmërisë neuroteknike që krijon teknologji për të zgjuar përvojën tuaj të shqisave karshi ambientit që na rrethon. E di që keni të vështirë ta kuptoni sepse edhe unë e njëjtë po mendoj, por ky është guximi i Liviu Babitz për të ndryshuar dhe sfiduar të ardhmen. Ne sot e kemi atë të ftuar përmes platformës online Zoom dhe bashkë do të bisedojmë për pajisjen Biohack që e ka përdorur për të fituar shqisën e re të integruar madje në trupin e tij. Liviu, hi, thank you for joining me. Thank you for having me. It's a pleasure. Thank you for the opportunity. Liviu, let me start this interview with this beautiful quote of yours. When our eyes saw the sky, we dreamt of flying. Because we had ears, we created music. Now, new kind of sensory inputs will enhance our brain with new abilities to experience reality. Are you talking about the future? Are you talking about these equipments that will enhance the future? Well, to be honest, I'm speaking about the past, the present, and the future, because if you think about it, again, as the quote says, everything that we ever created, thought or felt, started from a sensory input. We saw something, we tasted something, we smelled something. Think about it, we would have never ever thought about music if we never had ears. So that means that if we start having new senses that we never had before, we can start thinking, creating, and feeling and solving problems of humanity from places that we would have never known before or thought about it before.
So you believe in the ability of technology to augment our senses. What motivated you to implant a piece of technology in your body? Well, a few years ago, as you say, our first product that was called the North Sense had a slightly physical aspect to it. So it was connected to the body physically. But that wasn't the aim. The aim is not a physical change. We are a neurotech company, and the idea is to try to impact the human brain. And what we discovered is that from a physical point of view, where we are in history today in terms of time, the physical aspect of it wasn't so exciting and so comfortable, but the cognitive impact of having a new sense was pretty amazing. So now we are releasing to the market a new version, more extended and smarter than our first product. And the new one is called Centero, that doesn't have any kind of invasive aspect to it. But again, the aim is to impact the human brain, to allow us to think differently, to understand things that we never did before, and to have thoughts and ideas and creations that we never had before, which is, I think, pretty exciting for our species' future. So we're talking about biohacking, right? Can you please clarify the essential terminology for us? What is biohacking? Well, biohacking, there are so many words for that, a lot of buzzwords that are running around in the world today: cyborgs, biohacking, human enhancement, I don't know, space traveling and all that. But biohacking, I more see it actually as a social movement more than a technological movement. And the idea of biohacking is to say, hey, because of the internet, because of the amount of knowledge that we all have access to today, we can learn enough and we can understand enough that we can actually hack our own biology, our own abilities to do stuff. So it's not just what is given, but how can we improve, how we can get it better. I'll give you an example from the medicine world. If you unfortunately have a heart problem, you go to the doctor and then their aim is to try to get your heart to where it was before or where it should be. But then I come and ask, hey, why don't you give me a heart of a lion? Why do I need to stay to bring me back to zero? Why can't you take me to 100, right? And will that enhance our abilities? Of course. Will that add to our life quality? Of course. So the whole idea of biohacking is to tap into those places that up until, I don't know, 10, 20, 30 years ago, they were seen as just given and there is nothing to do there. But actually, there is so much to do. Okay, and technically, have you already reached this, what you're just explaining, to have this device that works good for you? Yeah, so you can see I have here on my arm our new device called Centero. Okay. Which is a sense of orientation that basically allows you to sense the magnetic field of the planet exactly like many animals can sense, like birds, whales. I don't know, most of animals can sense the magnetic field of the planet, and they have a use of it. If it's for navigation, if it's for understanding their environment, if it's for understanding seasons, if it's for risks so as many well. Things. So today, having the Centero on me all the time, it completely allows you to understand your reality in a way that you didn't before, because it's obvious that people will come and say, hey, why do I need a sense of orientation, right? But that's exactly why people would have said if we'd never had ears. You come and say, imagine yourself a world of 7 billion people that never had ears, and we never needed ears because our life was without ears, right? And then suddenly there is this guy or lady who starts hearing, and they come to everybody and say, hey, I can hear. And people will go, but why do I need that for, right? So today, because we've been hearing since we exist, we understand very much why we need that. But how about other abilities that we don't have?
So today with the Sentero and with the ability to sense directions and orientation, suddenly I understand the world and my life in a way that I never did before, how things are connected, correlated, directions, emotionally, things that we can do with having a sense of orientation that otherwise we would have never thought about. Okay, what was your personal motive to start doing all this? Well, it's exploration. I think Okay. that's the curiosity. I think that's the main drive that we should all have in doing stuff in life. It's just wanting to, you know. I always give the example of space traveling. We were never meant to go to other planets. We are not animals that can fly. We were not supposed to leave the ground, but again, because we have eyes, we saw that there is something up there, right? So about, I don't know, 50, 60 years ago, there were a few people that sat in a tube with lots of fuel under it and said, light that shit up, we are going, right? Was there any reason in the beginning? Not really, right? Mm-hmm. It's just to understand, to explore, and to see what is there and what we can do with it and how we as a species can work with it to improve our life and to improve the life of other species around us. I'm sure that this project of yours is not that known among the communities. And then what do people say to you when you come to the senses of telling them what is exactly this device do? How do they react? What do they say? Well, it's mostly surprising people. It's they try to, you know, it's one of these things that again we know a lot of stuff, but a lot of the stuff, everything that we know is part of the boxes that we are in. So suddenly you come to people and say, hey, there is this box here that you never thought about. So suddenly you put them into that box, and there is always that moment of surprise and understanding why do I need that? How can I use it? Why is it important for me? But then always after a short conversation where you explain people that how that and how many applications and stuff can be developed with it, people understand it very quickly after the first initial kind of surprise. Liviu, I yes. imagine that it was the same, for example, with I don't know, with space traveling. You know, if you would have taken someone 100 years ago and you tell them, I'm working on going to the moon, they would go, what are you talking about, mate? I understand. So it's that kind of a reaction. Not mentioning that now civilians also are traveling to space. Yes. Exactly. Liviu, let's talk about this device that you had implanted in your body. And let's talk about this new device now that you have in your arm. So it's not implanted anymore. Can you tell the difference? And is it really important to have implanted devices so that we take good results or benefit from the device, or we can do that like you have it actually right now in your arm and not have the surgery? Maybe that's not necessary. Tell us the difference. Tell us what, because you have experienced that. Yeah, so you touched exactly the right points. It's the difference between exploration and necessity, right? You can't decide if something is necessary or you need that before you actually tried it and before you did it. So the idea in the beginning was to create a new sensory organ, and with senses, the magic behind senses. And people ask me, obviously, when they hear about a sense of orientation, one of the things that they will always say is, yeah, but I have a compass on my phone. Why wouldn't I use that? And the reason is very simple, is because a compass is a tool. So the difference between a tool and a sense is that with a tool from a brain perspective, you need to make a whole loop of decisions. I need to use that to send a command to your arm to get to the phone, and then another command to find the right app, and then to open it, and then to use it, and then to decide that you don't need it anymore, to put it back in your pocket. So it's a whole chain of commands and actions. But senses,
they don't require any of that. You don't turn your eyes on. You don't decide that you don't need to hear or to see now. They are just there all the time. And because they are there all the time, that's how you will create your perception of reality, because you hear when you want to hear and when you don't want to hear. You see when you want to see and when you don't want to see, you know? So the same thing with senses. The idea in the beginning was to create something that is as permanent as possible to the body. So you have that input going to the brain all the time without you having to do anything. In reality, what happened is that the physical experience wasn't as exciting or as successful as the cognitive experience of getting that input. So then, as you say, and you rightly said, we understood that for the type of device that we are creating at this stage in history, there is no real necessity to have it physically connected to the body, because the brain can get the same type of input without it being physically connected to the body. So that was kind of the loop that we went through. Okay, this is big. So are we expecting soon to have this in a market? Like, are there big companies interested in developing this idea of yours so that they can implement in their devices, like companies that are already producing smartwatches and that are connected to the hand? And we can wear them all the time. So again, you're very smart and exactly into the right direction today. First of all, the device is now ready, and we start releasing it to the market next week. Actually, the first people that pre-ordered it will get it, because unfortunately, because of the pandemic, and there is a huge components crisis in the world, electronic components. So it takes us much longer to manufacture them than we wanted to. But yes, there is a lot of interest, and we have, for example, a partnership that's going to start with a project called Astro Access, which speaks about accessibility of different impaired people, physically impaired people, to space, because space is not only for healthy people, but we need to make sure that everybody has access to space. There is interest from gaming companies. There is a lot of interest from technology companies, watches company, exactly the type of entities that you've mentioned, because everybody understands that if we really want to progress further, we need to there are some borders that we need to break, you know. I always give a very simple example about global warming. People and scientists have been speaking about it for about 30, 40 years, but everybody was like, I don't know, I didn't see any change happening. But when did people actually started realizing that things are happening? When the internet came, and then suddenly there were pictures from the world. And again, it's a sensory input. So there was a picture of a piece of ice 10 years ago and a piece of ice today. And you're like, holy moly, that thing became so much smaller. So it means that there is something happening. So sensory inputs not only help us to understand stuff, but also then help us to find solutions to what we need to solve. So it's a new step where us and technology can more connect even stronger and better in a way that will benefit us all. Liviu, your idea, I'm sure, is going to shape the future. I'm sure for that. And I truly enjoy everything you say because it's new to me. But is there anything you want to be able to do that you couldn't so far? Well, there is always things that we aspire, and there is always things that we want. I think that one of the things that are important to us as a company is to try to explain and to show that technology is not something to be afraid of. You know, people tend to think that this whole thing with humans and technology merging together is something that's happening now because of the internet, because of computers, smartphones, whatever. But actually, history showed us that
the only reason why humans, the way that we are now, survived is because we adopted technology thousands and thousands of years ago. So fire is technology, a wheel is technology, a car is technology, a knife to hunt, that is technology, right? Because you're extending your hand with an arrow or with a weapon, so you'll be able to reach an animal, so you'll be able to eat. And this marriage of us with technology is not something to be afraid of. It's something that actually made us exist up until today. Now, with that said, I do understand and do appreciate the dangers that also come with it. And dangers are always there. But what we are trying to do is to say, okay, the dangers are here, but what we actually need to do is to work with it and to create an environment where those dangers will not come into fruition and will not become a reality, but the positive sides of it will become a reality. And mistakes were done and they will always be done, but we have to make a step, because doing nothing, that is not going to take us anywhere. Doing a step, that's what's going to help us solve some new problems. What else is possible in the world of human enhancement at the moment that we're speaking? Well, there is a lot of exciting stuff happening. People are developing a lot of brain-machine interfaces that will help people with a lot of impairments, that will help us learn better, that will help us understand each other better. There are people that are working on physical stuff, so not cognitive brain stuff, but physical stuff. You know, all the amazing bionic arms or legs or stuff. You know, if you were born, again, I don't know, not so long ago, 20 years ago, and unfortunately, I don't know, you had an accident and you lost your legs, that was it. Today, you can have almost a normal life with bionic legs, and you can still have a walk with your kid, and you can still have a life, and you can travel, and you can do stuff, which is amazing. It's absolutely, it's touching, it's groundbreaking, and it's great to see. So the people that are working on the physical aspects of it, and people like us that work on the cognitive aspect of it, all that is going to push us forward and make sure that more and more of us have a very nice experience while they are here on this planet. Liviu, what would be your message to the young people? Don't be afraid, learn a lot, and most important, follow your curiosity and just do stuff. It doesn't matter which background you come from, it doesn't matter where you were born, it doesn't matter what you did and how you did. There is always a new day that you can wake up and say, I'm going to do it. And it is going to be very, very hard. It's never easy. It's always a very hard journey. But don't give up. That's the chance that we have. And we need to be thankful for the statistical chance of each of us being born, and to make the best out of it, because as far as we know, up until now, that's the only one chance that we have. So just live your life, follow your curiosity, and do good. Liviu, thank you very much for your time, and thank you for being part of DOKU.TECH. I truly enjoyed this interview and I learned a lot. Thank you. Thank you, guys, and thank you for having me. Ishim në linjë të drejt për drejt me Liviu Babitz, themelues si dhe CEO I Cybernest, emisionin e dytë të DOKU.TECH. E vazhdojmë me një tjetër guximtare, tjetër inovacion. Flasim me Hana Zeqën. Hana, përshëndetje dhe mirë se erdhe në DOKU.TECH. Përshëndetje, faleminderit. Hana Zeqa është themeluesja e Fight or Flight, një studio e modës së Ngadaltë dhe teknologjisë së modës në Prishtinë. Fight or Flight zhvillon veshje të prototipit të teknologjisë së modës të bazuar në kërkime dhe veshje të përditshme të modës së Ngadaltë, duke synuar gjetjen e zgjidhjeve praktike dhe të qëndrueshme përmes tekstileve të zgjuara, tekstileve digjitale dhe elektronikës në veshje. Hana, çfarë do të thotë të kesh krijuar një studio të modës dhe teknologjisë së modës?
Mas pari, në nivel personal, do me thonë që unë po e realizoj anën teme ose po e bëj punën që për një me edu. Edhe në anën tjetër është nështë edhe për trit ose treja tjerë, faktikisht për gjeneratën teme ose gjenerata tjera, të cilë mundë me pa që industria modës është shumë e gjonë, edhe mundet me përfshi edhe shumë fusha tjera, kështu që mundet me qenë edhe eksperimentale në një nivel tjetër, ma sfidus. A keni ardhë nga moda në teknologji, apo nga teknologjia në modë? Faktikisht, kom ardhë prej kostumografisë në teknologji. Unë kom studiu kostumografi në një shkollë të modës, që njohja e modës, historisë modës e tjerë ka qenë esenciale po ashtu, kështu që përmes studimeve edhe përmes profesoreshës teme e cila më ka shty në klasat e teknologjisë, unë jam njoftu pak ma thelpsisht se qysh funksionon ose qysh mundet me u përdor teknologjia në veshje, që për mu fillimisht ka fillu prej performancës për mes kostumografisë, pra ose veshjeve interaktive për skenë. E përmendëm ma herët kur bënëm edhe hyrjen, prezentimin për ty, e përmendëm që ti punon modë nga Ngadaltë. Qa do të thotë kjo për shikuesin? E kuptoj që është e kundërta e modës së shpejt, kësaj modës që ne shohim në jetën e përditshme, po e zbërthejmë pak këtë modën e Ngadaltë. Fillimisht është literalisht e kundërta e modës të shpejt, që ka do të thotë që moda e shpejt në kohën të cilën po jetojmë, po faktikisht në një zhvillim kogja përmes shumë dekadave, ka kontribu në ndotjen e ambientit, mbetjet e tekstilit, ose mënyra që shprodhohet, mënyra jo etike, sasia e prodhimit, edhe plot faktor tjerë, që faktikisht e ka shty një iniciativë të dizajnerëve si unë ose brendeve të reja, me e promovu ma shumë ose me përkra idenë e modës Ngadaltë ose slow fashion, ku shumë ma detalisht konsiderohet mënyra e prodhimit, sasia e prodhimit, resurset për prodhim, edhe realisht mënyra e distribuimit të koleksioneve ose veshjeve. Pra me rëndësi është me qenë një veshje afatgjate, unike, me materiale që janë të këndshme për ambientin, ose thjesht materiale që nështë janë upcycled, ose ripërdorën, ose janë të riciklume. Hana, e mbron kjo moda nga Ngadaltë edhe të drejtat e kafshëve, a përdorën materiale nga kafshët, apo jo? Në një ekstenzë, në një anë gjithsesi që përfshin edhe atë pjesë, ndoshta shumë thelbësisht nuk është diskutu për shkak që ka edhe shumë projekte ose aktivistë tjerë që merren specifikisht me atë pjesë, mirë po në përgjithësi përmes slow fashion është ideja që në mënyra të ndryshme me mbrojt ambientin, me mbrojt tokën, me mbrojt njerëz, për shkak që kur po them njerëz është edhe ana etike që në çfarë kushte punojnë ata njerëz kur prodhojnë, kështu që në ato përfshihet edhe mbrojtja e kafshëve patjetër. E kuptoj. Kthehemi pak te koha e hershme e jotja. Ti si fëmijë, a luaje me videolojra, apo luaje me kuklla, me rroba çepje, apo si ndodhi ky farë gërshetimi? Si fëmijë mbaj mend që kam pas vetëm një kukull që kam dashur shumë, mirë po unë jam rrit me djem kryesisht në familje, kom kalu shumë kohë me familjarë që kanë qenë djeme dhe përmes tyre kom pas qef shumë me lujt me lodra që i kanë taku nështë gjinisë mashkullore, e në to përshijet nështë edhe videolojrat. Mandej, kur kom fillu me gjithë paka shumë që ka mu pëlqenë, sidomos muzika, atëherë kom fillu ma shumë me u fascinu me fustanat, me veshje, me provu veshjet e nanës, edhe mandej me imitu këngëtare që i kom pa të improvizu veshje ose fustana në shpi. E pra, pikrisht gjithë ky inovacion e ka gjenezën dikon, sigurisht. Flasim pak për veshjet e tua, për krijimet e tua, llojet e modës që së fundmi po krijon. Në kuadër të brendit Fight or Flight, kemi dy segmente. Është pjesa e hulumtimit të veshjeve me teknologji, pra konceptualizimi, gjetja e një bërthamës të cilën neve na intereson mandej me manifestu në veshje, në prototip faktikisht që në cilën përdoren komponentet elektronike.
Që janë ma shumë në shtatë shprehuna në formë dramatike për me mujt me demonstru funksionin cilin po dojmë. Mirë po në teori na shohim se qysh mundemi me zbatu ato veshjet përditshme. Mirë po për momentin nuk ka treg direkt për veshje me teknologji, për atë arsye janë kryesisht vetëm si prototipe. Në anën tjetër e kemi edhe pjesën e veshjeve të përditshme që nuk përmbajnë teknologji, janë veshje urbane, ndoshta janë veshje ma shumë që una inspirona kryesisht prej stilit japonez ose estetikës japoneze, kështu që është një ndërthurje ndoshta e veshjes urbane me stilin japonez. Po këto veshjet urbane ndoshta edhe janë të riciklueshme, se përmende që kjo slow fashion ka të bëjë edhe me riciklimin e ka të bëjë me prodhimin eko të veshjeve, edhe nëse s'kan teknologji. Po, faktikisht në konceptin e slow fashion në Kosovë është pak edhe vështirë me siguru materiale të cilat janë të riciklume. Është një proces kogja ma i gjatë dhe ma i thellë për me riciklu tekstilin. Mirë po të paktën mundohemi me përkra me mbetjet materialeve. Unë me ekipën kur shkojmë në dyqane me ble materiale, mundohemi me gjetë materialet që ata dojnë me i gjujt, që s'dojnë me i përdorë, që na me i adhonë edhe një jetë materialeve, ose me i improvizu në veshje të përditshme. Edhe gjithsesi jemi shumë të kujdesshëm me sasin e prodhimit edhe përgjithsi në ambientin ku prodhohen krejt ato veshje. Hana, ti tha që këto veshje janë prototip, akoma nuk kanë dalë në treg, të paktën në tregun e Kosovës. Është goxha guxim ky. Edhe ki vështirësi gjatë prodhimit, krijimit të këtyre teshave? Me qenë Kosovë është pakës vështirë për shkak që është koncept i ri, po mandej e mendoj që nuk është i ri vetëm për Kosovën, po është për krejt botën fashion, wearable technology ose dizajnerët ose inovatorë që punojnë këtë fushë, është komunitet i vogël realisht që bashkëpunojnë mes vetin, është edhe ata i kanë sfidat një sikurone përveç se jetojnë në vende pak ma zhvillume ku kanë qasje pak ma shumë në njerëz të qëndrueshëm të cilët munden me i realizu këto punë, po edhe në pajisje të cilat janë pak ma të limitume në Kosovë. Kështu që sfida ma e madhe në Kosovë është ndoshta me kriju një ekip të qëndrueshme në anën e zhvillimit ose të programimit të veshjeve me teknologji. Ndoshta edhe që e njohim fushën se është vështirë edhe me njoftë fushën tënde. Ndoshta një rroba qep se thjesht nuk e njeh fushën tënde, do thotë ajo di me qep, po nuk e din konceptin që ti e ki edhe që ti don me transmetu. A ka vështirësi aty? Po patjetër, është vështirë në atë anë me e komuniku ndoshta. Unë shumë shpesh hasin reagime pak si konfuze, se çka do të thonë, se çka është qëllimi i kësaj veshjes. Po kjo është edhe pse ndoshta merr pak kohësh në procesin e hulumtimit dhe zhvillimit, përgjithësinë krejt botën veshjet, prototipet e fashion technology, që në mënyrë sa ma praktike edhe sa ma të lehtë me u integru në treg ose në garderobën e njerëzve, që njerëz mos me uni që janë ty etë si robota, që janë me bateri ose të lidhuna me shumë kabla ose pajisje tjera. Mirë po me ju tregu që faktikisht teknologjia ka për qëllim me lehtësu funksionin në përditshëm për neve, qoftë përmes matjeve biometrike, ndoshta kontrollës së shëndetit, apo funksioneve tjera që mundet me qenë pak më argëtuese etj. Kështu që e kuptoj rezistencën sidomos në Kosovë që programimi është kryesisht shumë i profilizuar vetëm në një drejtim edhe kuptoj që mundën mos me dash me rreziku me hulumtu ma shumë pjesën e teknologjisë së modës. Mirë po mendoj që kjo me kohë mundet me ndryshu kur i shohim që është t'ju bo pjesë e përditshmërisë tonë, që unë e besoj që ka mu bo në të ardhmen. Po, në fakt kjo mu po më doket e ardhmja sepse një pajisje ose një veshje e cila ka një pajisje të vogël diku gjatë natë veshje që e ma temperaturën ose gjendjen vitale të shëndetit tonë, sikur sot që janë orat e mençme, në të ardhmen me qenë një veshje kishme qenë shumë praktike dhe shumë e domosdoshme për disa që kanë shëndet të ligë ose thjesht për sportista ose edhe për njerëzit në përditshmëri. Po patjetër, faktikisht mu fascinon mundësia e përdorimit teknologjisë në veshje, sidomos për çështjet të shëndetit ose për
për atë benefit. Mandej, faktikisht ka fillu prej orave të mençura, mandej është manifestu edhe në veshje ose për veshje sportive me mat ose me mbajt në nivel performancën. Në anën tjetër, ideja është që këto veshje me qenë multifunksionale në mënyrë që me kontribu jo vetëm për vitalitetin ose për funksionalitetin sa më të mirë tonë për ditëshmëri, po thjesht për me këtyne veshjeve, neve pak me na vetëdisu edhe sa po konsumojmë. Se ndoshta nëse e blejmë një veshje me teknologji, ka me qëndu në dollapten tonë pak ma gjatë për shkak të disa funksioneve që kemi pas. Kështu që kemi me u lidh pak ma shumë me atë veshje, cila ka me qenë afagjate, sa i përket materialit, elementeve që i përmban, dizajnit po ashtu e tjerë e tjerë. Ki ndonjë veshje ose ndonjë punim së fundmi me cilën je të punua dhe je, si me thënë, e kënaqur me arritjen që ke bo të këtij koleksioni që e përmende? Ka diçka të tillë, të ngjashme? Po më duke du nga me tingu klishe si kreqit thonë gjithë e shet që ki mujt diqka ma shumë me bo. Mirë po, unë gëzona mas pare që ka mundësi me bashkëpunu, me kriju një ekip që faktikisht përmban njerëz prej fushave të ndryshme të inxhinierisë ose teknologjisë, përveç dizajnit të modës, që bashkërisht me kriju një koncept edhe me pru veshjen në njëtë. Nështë projektin e fundit që mëjmë të cekë, është projekti që është faqë në festivalin Ars Electronica, i cili ka qenë bashkëpunim me profesorin Jauk Werner, i cili është austriak edhe është faktikisht doktor i psikologjisë dhe i muzikës, i cili ka hullumtu se qysh munden tingujt me u përqu në veshje, apo tingu qysh na bojnë neve me muzika, edhe përmes frimarjes dhe reagimeve tona emocionale me reagu edhe veshja, përmes ndriqimit ose ndryshimit formës. Kështu që kjo është një manifestim artistik, mirë po në prapa vije ka një kuptim pak ma thellë që ndoshta të ardhmen nëse thjesht zohet deri në atë nivel edhe bota që praktike veshja me teknologji, sa që na me pas edhe në përditshmëri. Po, që ndërlidhet shumë me punën që bën ti po ashtu. Derisa ti shpjegoje këtë punën e veshjeve, më shkojnë me ndje me njerë ideja që ti bashkëpunon shumë, e tha dhe vetë, me inxhinier, me kryus të aplikacioneve, se në qëse punojmë një veshje e cila hynë në shërbim qytetarit për x arsye, në rastin për shembull temperaturën e fëmijëve të njerëzit përgjithësi, domethënë ty të vyn edhe një bashkëpunëtor i zhvillimit të aplikacionit i cili kish me i transmetu gjitha këto informacione në një aplikacion edhe pastaj me pas më të lehtë përdoruesi. Edhe kjo është pjesë e punës që ti bën apo jo? Është pjesa më e mirë e punës, unë mendoj që puna në bashkëpunim është për mua shumë e frytshme. Për faktin që fillimisht edhe krijon një kulturë të bashkëpunimit edhe ndoshta faktikisht e zgjonon mendjen me pas se cilat janë mundësitë bashkëpunimit fushave të ndryshme, pra në rastin e dizajnit modës nuk do të thotë që do të me qenë veç një veshje e bukur ose ka një ngjyrë të bukur, po mundet me pas dhe funksione tjera në këtë rast, nëse ndërthuren edhe fusha tjera si inxhinieria, teknologjia, nanoteknologjia, mandej pjesë tjera, inteligjenca artificiale, mandej prodhimit digjitali i tekstilit përmes 3D printimit e tjerë, kështu që është shumë lezet si proces i punës, kur e jep një ide dhe dikush mundet me ta dhënë një zgjidhje, edhe bashkarisht e krijon një produkt ose një veshje. Hana, këto kryusht e modës së shpejta, kanë një tendencë me bashkëpunu me kreator, me inxhinier si ju, për me inkorporu këto ndryshime edhe tek moda shpejta? Ka një lloj tendence? Po ka, sidomos në këtë thirrjen globale për mbrojtjen e ambientit, po m'duket që tash krit brendet, sikur të modës shpejt, po dhe high-end brendet janë të vetëdijshme që duhet me përmbajt diçka të qëndrueshme në prodhimin e koleksioneve tyne. Unë kom pas rast me qenë pjesë e brendit H&M, ata kanë zhvilluar një laborator për qëndrueshmëri edhe teknologjinë veshje, kështu
që janë vazhdimisht i hulumtu, se qysh mundën me u zhvillu produktet, që sa ma letë që thash ma herët, ma thjesht me u integru në veshje, që ma ndej me i blenë në dyqanet e tyne. Po është një proces që besoj duhet edhe pak zhvillim, mirë po nuk është larë në shtame, po faktikisht të plasum në treg. Kë po ndiqni për frymëzim këto ditë ju? Faktikisht, po më duket inspirimi, ose inspirimi ma i madh për mu vjen prej muzikës, ose prej artistëve të ri, ma pak prej dizajnerëve të modës direkt. Unë nuk muj me mohu faktin që Kanë influencë, po? Kanë influencë, ose edhe unë jam ekspozume në media sociale, shoh fotografie, shoh zhvillime tjere. Për mu që ndronë gjithmonë një inspirim që cika ma herët prej Japonisë, edhe nështë dizajnerët japonez, sidomos që kanë fillu në fund viteve 70-a, janë zhvillu në vitet e 80-a e 90-a, janë si inspirim për mu, ose që ma hnitna me punën e tyne. A është dikush me cilën ti ki dëshirë me bashkëpunu, qoftë në Kosovë, qoftë jashtë për sa i përket kësaj teknologjisë mrapa modës? Kush është për momentin që ja vlen të flasim, edhe që po bën inovacion edhe po bën boom? Po më duket ma shumë kish interesu me bashkëpunu me inovator, ose shkencëtar, ose me tri që studiojnë qoftë inxhineri, biokimi, ose psikologji, ose fusha tjera, prej cilave unë mundona pak ma shumë me gjetë domethënie për me i manifestu në veshje. Nështë nuk është nëjë dizajner ose kreator direkt që kisha bashkëpunu, po njerëz mrapa skenës që kalojnë shumë ma shumë kohën hulumtime konceptuale, të cilat më ndej potencialisht mundën mu manifestu në veshje. Cila është përgjigja që ti po merë nga komuniteti i personave të teknologjisë Kosovë dhe nga bashkëmoshatarët e tu, kur dëgjojnë për krijime që ti po i bën edhe për këto zhvillime të reja që ti po i bën? Reagimi fillestar është që i duket interesant, mirë po shumë shpesh e thash ka dhe reagime pak ma konfuze që nuk e kuptojnë shumë ma thelpsisht se çka do me thonë, ose çka është qëllimi i këtyre projekteve. Ndoshta kisha pas qef pak ma shumë me zgjeru rjetin, ose thjesht me kriju një rjet bashkëpunimit në Kosovë, ose me has njerëz të cilët janë të hapun me bashkëpunu, ose me kuptu këtë fush pak ma detaljesht. A ka ndonjë ide që ti e ndrën edhe që ke dëshirë me i bo zgjidhje, me arrit faktikisht, por që për momentin ndoshta ka vështirësi, është e pamundën. Na surprizo pak këtu, na fol pak për imagjinatën sa i përket ideve të reja të kësaj fushë. Sigurisht ju jeni komunitet që bëni hulumtime, edhe që bëni kërkime, edhe doni me ditë se çka është ma e parafort, ma e mirë për veshje plus teknologji. Po, nështë në këtë rast muj pak me deviju prej modës, po përgjithësi thash që krejt inspirimi vjen edhe prej fushave tjera, qoftë psikologjia, mjekësia ose biologjia. Kështu që nështë kishte qenë mirë, ose kisha pas qef në të ardhmen me kriju veshje që kanë të bojnë ma shumë me detektimin e sëmundjeve të caktume në kohë shumë atëhershme. Hana, ka diçka për cilën ti e ndron, por hala nuk ka zgjidhje teknologjike, na trego pak, na befaso me fjalë tjera. Me kohë pesho që po më shumë pjesa e mjekësisë, ose përdorimit të veshjes për me detektu sëmundje, nështë në kohë shumë të hershme, në fazat hershme, të cilat për momentin nuk janë të munduna me u detektu, por shpresoj që teknologjia mundet me u zhvillu deri në atë nivel që me të vërtet me ndihmu njëri tjetrit këtë fushë. Hana, faleminderit shumë që ishe në DOKU.TECH, mësuam shumë nga ky bashkëbisedim.
Faleminderit edhe juve. Të dashur miq, adhurues të teknologjisë, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për emisionin e dytë me radhë të emisionit të DOKU.TECH, edicioni 8, guxo të jesh ndryshimi. Gjithmonë marrni mend se është shumë e lehtë të kërkosh falje se sa të marrësh leje në këtë botë kompjuterash. Gjë më e mirë është ta bësh atë. Pra guxoni të ndryshoni. Mirupafshim dhe miru takofshim në javën e ardhshme në emisionin e tretë të DOKU.TECH me mysafir të ri, tregime të reja. Deri atëherë na ndiqni në rrjetet sociale të DOKU.TECH dhe IPCO Foundation. Tung tung.